Enza u shfaq seksi në klipin e ri, pa të. Berti bën këtë reagim në Instagram. Rakia e Encës erdhi po ashtu si pritej, rezultoi të ishte një sukses i vërtet, në vetëm pak orë pas publikimit. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Si protagonist për klipin, këngëtarja kishte zgjedhur ish konkurentin Beart Rexhepin. Në videoklip ata të dy u shfaqën me skena shumë të nxehta duke bërë lëvizje provokuese në shtrat. Në sezonin veror të hiteve për Encën vazhdon të jetë edhe ky. Pasi këngëtarja e njohur shqiptare ka publikuar këngën e re ditën e djeshme në titullin Suavele, një këngë tipike me motive vere. Pas publikimit, i mirëshëm ka qenë dhe reagimi i Beartit, i cili shpërndau në Insta story këngën e Encës dhe vendosi disa emoji me flag, si për të treguar që ky projekt është një zjarr i vërtet. Pra siç duket, marrëdhënia e Encës dhe Beartit vijon të jetë e mirë dhe nuk hezitojnë të mbështesin njëri tjetrin edhe publikisht.